Një muaj më parë, një biznesmen në Tiranë denoncoi publikisht dhunën e ushtruar ndaj tij dhe ndaj djalit të tij nga policia në qendër të Tiranës. Gjithçka nisi për një gjob makine të papaguar. Edhe pse biznesmeni i njohur dëshmoi me prova arrogancën, dhunën brutale të policisë, te i kalimit të çdo norme, asnjë mas nuk mori Samir Tahiri. Askush nuk mbajti përgjegjësi. Po nëse dikush, një polic, prek kunatin e Samir Tahirit, ky do të jetë fundi i tij, fundi i karrierës tij, dhe ai flaket në rrugë. Kjo ka ndodhur këtë fundjavë në Tiranë. 7 oficerë të policisë janë flakur. Janë flakur sepse reaguan ndaj kunatit të Samir Tahiri, i cili ju vërsul policëve me arrogancën tipike të familjarëve të qeveritarëve, me pretekstin se po i prishnin qetësin dhe relaksin në lokalin e tij. Këto pra janë dy lloj standardet, janë dy fytyrat e kësaj qeverie. Kjo është fytyra e vërtetë e Tahirit, e Ramës, e kësaj oligarkie e cila po sundon vendin prej 3 vitesh. Kjo padrejtësi, bashkë me burimin e saj, qeverin do të marrë fund së shpejti.